Kam mirëpritur në kryeministri Edi Rama, sekretarin e jashtëm të Britanisë së Madhe David Cameron, ku në një postim në Facebook ai shkruan: "Kënaqësi të mirëpres Lord David Cameron, sekretarin e shtetit për çështjet e jashtme, Commonwealth-it dhe zhvillimit të Mbretërisë së Bashkuar, një mik i çmuar i Ballkanit perëndimor dhe posaçërisht i shqiptarisë." Pritet që pas pak të ketë edhe një konferencë të përbashkët për mediet, ndërmjet kryeministrit Edi Rama dhe sekretarit të jashtëm britanik David Cameron në këtë vizit në Tiranë. Ndërkohë edhe presidenca ka njoftuar se sekretari jashtëm i Britanisë së Madhe do të takohet me presidentin Bajram Begaj rreth orës 14:30. Po ashtu, sekretari jashtëm britanik do takohet edhe me ministrin për Europën dhe punët e jashtme Igli Hasani. Në agendën që është zbardhur nga ambasada britanike në Tiranë, janë njoftuar edhe tema dhe çështjet që mund të trajtohen ditën e sotme, ku pritet që të prezantohet edhe një plan sa i përket gjyqësorit për të trajtuar korrupsionin dhe krimin e organizuar në Shqipëri. Pakor, para vizitës së tij sot në Tiranë, sekretari i jashtëm i Britanisë David Cameron deklaroi se partneriteti me Shqipërinë po jep rezultat për dy popujt, si dhe trajtimin e emigracionit të paligjshëm. Cameron tha për mediat britanike se mbërritja e anijeve me emigrantë të paligjshëm nga Shqipëria në Britaninë e Madhe ra me 90% për vitin që lan pas, duke i referuar kështu edhe marrëveshjes së arritur mes dy vendeve.